20 vjetori në nënshkrimit të marrëveshjes së Ohrit u shënua me mbajtje në një konference me pjesëmarrje të përfaqësuesve politike, njerëzve me ndikim. Presidenti i shtetit Stevo Bendarovski porositi se vendit i duhet koncept i ri politik, pasi se qëta jemi mjaftueshëm larg Ohrit që të ndjejmë efektin e zbatimit të kësaj marrëveshjeje. Nuk kam dilem se vendit nuk i duhet koncept politik i ri brenda dhe jashtë, sepse i vjetri është etabluar në vitin 1991 dhe pas 2001-shit ofron potencial për zhvillim. Mjaftueshëm jemi larg Ohrit që të dim rëndësinë dhe efektin praktik të zbatimit të tij, ku ishim para 20 vitesh dhe ku jemi tani. Sipas kryetarit të kuvendit Talat Xhaferit, kjo marrëveshje është akt që ndryshoi të ardhmen e vendit dhe është një udhër rrëfyes për stabilitet dhe sfidë në vete. Marveshja Kornizë e Ohrit, akti i cili ndryshoi të ardhmen e vendit tonë një herëzi, ishte edhe udhërfyesi ynë më i mirë për sigurimin e stabilitetit, qëndrueshmërisë dhe dialogut konstruktiv, ishte edhe sfidë në vetë, e cila mundësoi që Republika e Maqedonisë së Veriut të jetë storie, suksesi e cila është shembull jo vetëm në vendin tonë, por edhe më gjërë. Pas Ohrit, sipas kryeministrit Zoran Zaev, vendi ynë në vend të konflikteve po flet për përparimin ekonomik dhe promovimin e marrëdhënieve të mira fqinësore dhe së bashku me fqinjet tan, siç tha, po krijoi një Ballkan të hapur. Më vjen mirë që pas 20 vitesh po diskutojmë të gjitha këto përfitime. Një nga përfitimet më të rëndësishme është se përmes dialogut ne organizojmë jetën tonë së bashku të përkushtuar ndaj secilit individ, familjeve dhe qytetar. Kurse lideri i BDI Sali Ahmeti nuk la palavdruar veten për arritjen e kësaj marrëveshjeje, gjithashtu falenderoi ndërkombëtarët për kontributin e dhënë. Kaluam vështërsitë nga më të mëdha, po cila ka qenë vështërsia më e madhe, që mendoj do të ishte tragjike edhe për shqiptarët, edhe për maqedonët, ndarja e këtij shteti. Tjetër është shkathuet pas 20 vjetësh, por para 20 vjetësh edhe ky opcion ka qenë në tryes. Unë do jem mirënjohës NATO-s, Washingtonit, Brukselit, që një gjithëm për krahin e fort kundër këti opcioni tragjik me pasoja shumë të mëdha për qytetarët tanë. Zëvendës kryeministri Artan Grubi gjatë fjalimit të tij u mburr për arritjet e BDI-së gjatë këtyre 20 viteve, ndërsa është zotuar se tani përqendrimin do ta kenë tek agjenda e gjelbërt.